Kryeministri Edi Rama në konferencën për media mori në mbrojtje edhe projektet e tre inceneratorve të Tiranës, Fierit dhe Elbasanit. Rama u pyet nga gazetarët për draft dokumentin e politikave prioritare të qeverisë shqiptare të zbuluar nga Birn, që parashikon investimin për 2 vitet e arshme edhe të 113 milion eurove për menaxhimin e mbetjeve për qarkun e Fierit dhe Elbasanit, pavarësisht 2 kontratave me vlerë 50 milion euro për ndërtim inceneratorësh. Investimi për periudhën 2024-2026 rëndit si projekte unike me rëndësi kombëtare të investimeve publike, krijimin e zonave funksionale për mbetjet në Elbasan dhe Fier, edhe pse 2 inceneratorët janë në ngjykim për veprat penale të korrupsionit dhe pastrimin e parave. Rama u rreg të mos komentonte draft dokumentin, por mbrojti kontratat e lidhura me Integrated Energy të Klodian Zotos e Mirel Mërtirit për 3 djeksat si projekte të cilat kanë bërë Shqiprinë edhe më të pastër, pavarësisht se ato janë arsyeja pse ish numri 2 i qeverisë së tij Arben Ahmetaj është shpallur në kërkim ndërkombëtar. Sipas Ramës, fakti që ka abuzues dhe vjedhje në këto projekte nuk e përjashton punën e mirë që qeveria e tij ka bërë me mbetjet.